Të nderuar teleshikues, mirë se vini në Slogan. Kemi të ftuar në studion ton sot zotin Gzim Kalaja, presidenti i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë. Zoti Kalaja, faleminderit që pranoi ftesën tonë. Faleminderit juve që më ftuat sot në studion tuaj. Jam i gëzuar që ndodhem sot në televizionin tuaj për shkak të mendimit të opinionit. Është një televizion simpatik dhe sot jam në dispozicion të këtij televizioni dhe kësaj studio për të shpalosur ato që do kërkoni juve. Faleminderit. Të hidhemi 22 vjet më parë. Ju jeni një nga protagonistët e revoltave, protestave të punëtorëve në atë kohë. Që kujton data 25 maj e vitit 1991? Data 25 maj e vitit 1991 duhet kthehem pak përpara kësaj date historike, sepse në fund dhjetorin e vitit 90 kishin filluar lëvizjet e punonjësve të Shqipërisë dhe sidomos kishin filluar lëvizja në fillim dhjetorit tek punëtorët e tipografisë dhe tek miratorët e qafës Barit, të cilët ne sot ruajmë në arshivat e sindikatës pambarë të miratorëve të Shqipërisë dhe një shami të lyrë me gjak në ditën e protestës së madhe që u zhvillua në qafën e Barit nga punonjësit e kësaj miniere dhe nga dhuna e egër që përdori policia kundër protestuesve dhe pastaj me themelimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë si rezultat të lëvizjes studentore. Tashmë historia saj dihet, e cila shënoi fillimin e epokës pluralizmit në Shqipëri dhe daljen e themeluesit të parë të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Dr. Berishës, i cili mbështeti më njëherë protestat e studentëve dhe protestat e gjithë popullit shqiptar për ndryshimin të epokës historike të regjimit komunist që ishte në Shqipëri. Në 4 janar të vitit 1991, në mënyrën demokracia të Valjesit, demokracia e mori pas lëvizjeve që ata u bën dhe si rezultat i kontributit të jashtëzakonshëm që kishte dhënë kjo miniere në drejtim të proceseve demokratike dhe të protestave të zhvilluara gjatë vitit 1991-1992, ju dha dhe titulli nga Parlamenti Shqiptar Miniera Demokracia e Valjesit. Me 4 janar të vitit 1991 fillon greva e parë në Valjes. Duhet të vejnë në dukes, në Valjes në atë kohë punonin rreth 4800 punonjës në tokës, pra ishte më e madhe, miniera më e madhe në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë, dhe në tërësit pellgut që mbulon Tiranës punonin rreth 13600 minatorë punonjës në tokës, të cilët me fillimin e greves të në Valjes u solidarizuan me kërkesat e minatorëve të Valjesit dhe një nga minierat kryesore ka qenë miniera që mbulon në Prisk, miniera e Manzës dhe miniera e Gërdecit, të cilët më njëherë në datën 5, për me 4 filloi greva, në datën 5 u bashkuan me minatorët e Valjesit, dhe duhet të kujtoj se pjesëtar të birosë politike të udhëheqjes atëherë të pushtetit në Shqipëri dhe të strukturat larta të shtetit komunist shqiptar erdhën në Valjes për të shuar grevën dhe frymën e saj në mënyrë që greva të mos përhapur dhe të mos kishte solidaritet, sepse shikonin një trampolin shumë të rrezikshme nëse kjo greve minatorëve të pellgut që mbulon Tiranën të kryesuar nga minatorët e Valjesit do të përhapësh në gjithë territorin kombëtar. Sepse tashmë lëvizja studentore kishte dhënë frutet e saj, ishte themeluar Partia Demokratike e Shqipërisë dhe në këtë greve filluan dhe kontaktet e para me përfaqësues të Partisë Demokratike e Shqipërisë dhe sidomos me kryetarin e Partisë Demokratike tashmë të Shqipërisë, me Dr. Berishën dhe me Azemajdarin, i cili në atë kohë ishte një tribun i lëvizjes studentore dhe njëhet si një person i cili mbante kontaktet e vazhdueshme dhe të ngushta me ne përfaqësuesit që përfaqësonim sindikatet e minatorëve dhe më vonë bashkimin e sindikatëve pambarë shqiptare. Po, ta bëjmë pyetje për brezin e rit i cili ka lindur në prag të viteve 90. A ishte kërkesat e këtyre punëtorëve, pse lindi kjo revolt pra popullore e punëtorëve të kryeqytetit? A ishin vetëm diktatura apo edhe kërkesa ekonomike? Mendoj se kërkesat e para ishin kërkesat ekonomike të punonjësve të Shqipërisë dhe sidomos punonjësve të kryeqytetit, por që kishin brenda strategjinë e tyre për ndërheqjen e qeverisë komuniste në mënyrë që të hapësh rruga e pluralizmit, të cilin kishin kërkuar forcat opozitare që ishin krijuar në atë kohë me krye Partinë Demokratike të Shqipërisë. Dhe kjo sodhi edhe rezultatin e themelimit bashkimit sindikatëve pambarë shqiptare, e cila me 20 mars mori dhe njohjen juridike nga ana e Ministrisë së Drejtësisë, organizoi me 20 shkurt në datën 17 shkurt takimin e madh tek Pallati i Kulturës, të cili bëri thirrje të gjithë punonjësve të kryeqytetit që me datën 20 shkurt të ishte në qytetin studenti, me qenë se
studentët e Tiranës kishin hyrë në grevën e urisë dhe kërkosh patjetër mbështetja e popullit, kryeqytetit popullit të Tiranës, në cilën këtë rast përfitoi nga rasti për ta përshëndetur popullin e Tiranës, për të përshëndetur veçanërisht Arsimin dhe punuesit e tjerë të kryeqytetit, pa veçanërisht minatorët e pellgut qymëror të Tiranës, të cilët padyshim atë ditë kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në mbështetje të studentëve të Tiranës dhe njëkohësisht arritjes rezultatit final, e cila filloi me ramin e bustit të Enver Hoxhës në orën 2:10 minuta, që solli si pasojë rrëzimin e simboleve komuniste në Shqipëri. Po, zoti Kalaja, ato ishin periudha të errta. Ju keni qenë protagonist në ato vite. A kishit frikë? Sigurisht që frika ekzistonte tek cilë do prej nesh. Tek cilë do qytetari i cili kishte marrë përsipër për dar, për të protestuar për drejtat e tij dhe për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri më të lirë dhe për të realizuar aspiratën shkollore të shqiptarëve, të cilët donin demokracinë dhe sytë kishin nga Perëndimi. Po, roli juaj si protagonist, a keni qenë në diktatën e atij regjimi? Mendoj se të gjithë drejtuesit e sindikatës minatorëve të Shqipërisë dhe drejtuesit e Bashkimit Sindikatë Pambarë Shqiptare sigurisht kanë qenë në mbikëqyrjen e rrept të regjimit dhe kjo konkretizuar me datën 20 shkurt në orën 10 të darkës kur televizioni shqiptar komunikoi vendimin e qeverisë shqiptare, e cili arriti në përfundim dhe akuzoi sindikatën e pavarur të minatorëve të Shqipërisë për rrëzimin e bustit të Enver Hoxhës, duke akuzuar atë për veprim të dhunshëm në rrëzimin e bustit të Enver Hoxhës, njëkohësisht nxorri jashtë ligjit Bashkimin e Sindikatëve Pambarë Shqiptare. Tashmë nuk mund të organizoheshin më takimet në rrugë legale, në rrugë të hapura, por duhesh bër koordinimi për rithemelimin e Bashkimit të Sindikatëve Pambarë Shqipërisë dhe organizimin e grevës përgjithshme, duhesh bër në forma të tjera, në mënyrë që të mos mbinden në dorë të strukturave specializuara të regjimit të asaj kohe. Dhe këtë do t'ja vetëm një fakt, sepse tashmë Komisioni Inspektar ose aktivistët të cilët bënin pjesë në Bashkimin e Sindikatëve Pambarë Shqiptare kanë përdorur edhe autobusin e UNAZ-s për të bërë mbledhjet e tyre në mënyrë që të konkretizonin 17 kërkesat që u paraqitën më vonë qeverisë shqiptare, që kryesohesh nga ish kryeministri Nano, i cili si rezultat i grevës së ulisë së valiësit me 6 qershor vitit 1991 u detyrua të jepte dorëheqje. Por para kësaj, do të flasë se Bashkimi i Sindikatëve të Pavarë të Shqipërisë kishte formuluar 17 kërkesat e saj, të cilët një përfaqësi e Bashkimit të Sindikatëve të Pambarë të Shqipërisë mori kontaktet e para me qeverinë shqiptare të përfaqësuar nga kryeministri Nano dhe i paraqiti të 17 kërkesat dhe sigurisht sot duhet deklaruar që ato kërkesa nuk ishin kërkesa ekonomike, faktikisht kërkesa ekonomike, por kushdo qeveri që mund të ishte në Shqipëri nuk mund t'i realizonte në atë kohë me mundësi që kishte ajo qeveri dhe ai shtet që ndodhesh atëherë në qeveri, por gjithë strategjia jonë e Bashkimit Sindikatëve Pambarë Shqiptare ishte që këto kërkesa të sillnin si qëllim ose si përfundim dërheqjen e qeverisë dhe hapin në rrugës forcave të opozitës për marrjen e pushtetit në rrugë parlamentare, e cila u deklarua edhe nga ish kryeministri Nana, që pasi u njoh me kërkesat, nga deklaroi se këto kërkesa nuk janë kërkesa ekonomike. Ju më mirë duhet të thoni që dorëzo Çelësat dhe i ngriti Çelësat në zyrën e tij dhe tha merreni Çelësat sepse kjo qeveri dhe askush tjetër që mund të jetë në vendin ton nuk mund të realizojë këtë kërkesa. Dhe faktikisht kështu ishte, sepse edhe historia e më vonshme tregon se këto kërkesa nuk mund të realizohesh jo nga ajo qeveri, po nga asnjë qeveri tjetër që mund vitë, sepse në brendësitë të këtyre kërkesave, në filozofinë e këtyre kërkesave ishte dërheqja e qeverisë fundit të Partisë Punës së Shqipërisë. Po. Dhe kjo filloi pas datës 7 prill. Bashkimi i Sindikatëve Pambarë Shqiptare dhe forcët në bashkëpunim me forcët e opozitës po konstatonin çdo ditë varfërinë e të shkashme të shqiptarëve dhe reagimin e egër të diktaturës në atë kohë, dhe sigurisht që një nga pikat kryesore për para nesh shtrosh të atë kohë që të fillon të greve përgjithshme e Bashkimi i Sindikatëve Pambarë Shqiptare. Zoti Kalaja, mund të më shpjegoni pak rolin e kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha në ato vite? Sigurisht personaliteti doktor Berishës është i kalon në bisedat e kësaj studio dhe unë personalisht nuk mund të tregoj për masat kaq të mëdhaja të këtij personaliteti të lirisë dhe demokracisë shqiptare, dhe duhet thënë realisht se demokracinë, domethënë ardhmën e demokracisë në Shqipëri dhe fillimin e pluralizmit shqiptar mban në shkrimin e Berishës në mënyrë të padiskutueshme, sepse ai ishte intelektual i shquar i shkencës shqiptare i cili
dolin mbi kohën. Dhe me Lëvizjen Studentore, jo vetëm që dha kontributin e padiskutueshëm Lëvizjen Studentore, por themeloi Partinë Demokratike të Shqipërisë bashkë me bashkëpunëtorët e tij, me intelektual të shquar që ishin në Tiranë, që tashmë sot dihen, Komisioni Nismetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Edhe ishte Berisha ai i cili udhëhoqi turmat e shqiptarëve, protestat e shqiptarëve me karizmën e tij padiskutueshme, të cilët më kujtojnë një kohë e cila mendoj se nuk mund të përsëritet më në Shqipëri, nga dashamirësia e shqiptarëve, nga dëshira e madhe e shqiptarëve zjarrt për të mbushur sheshet dhe rrugët. Dhe unë kam qenë dëshmitar i datës 20 shkurtit, kur personalisht kam qenë me Berishën, nuk e kam thënë në asnjë studio televizionit, po mendoj rreth pyetjes që më bërt do ta them të fakt. Në orën 2:01 Berisha vjen tek qyteti Studentit dhe unë takohem personalisht me të dhe po zbritshim për shkak se s'kishte makinë për të zbritur poshtë nga qyteti Studentit për të shkuar në presidencë, atko ishte Ramiz Alia president, sepse në orën 3 fikse do të fillonte mbledhja tek presidenti i Republikës, tek ish-presidenti i Republikës për heqjen e emrit të Enver Hoxha Universitetit të Tiranës, dhe kemi zbritur bashkë nga qyteti Studentit deri tek një shkollë 7-vjeçare që ka qenë poshtë qytetit të Studentit, ku del sot tek rruga e Elbasanit. Dhe më kujtohet se aty kanë qenë me mira njerëz, të cilët pleq, gra, fëmijë, burra, të cilët kanë rënë në gjunjë. Unë jam dëshmitar vetë i atij momenti, që kanë puthur cepot e partësys, duart e Sali Berishës, dhe trupin e Sali Berishës, për misionin, sepse të kjo njëri e të ashinin, që kjo njëri i caktuar nga momentet historike, i dalë nga momentet historike, ishte njëri u që do mprin të shqiptarët drejt lirisë ndëruar për shekuish. Dhe me këte nuk e zmadhoj, por nuk jam gjendja të japë figurën gjigante të Berishës dhe rolën e ti gjigante në proceset demokratike në Shqipëri. Sigurisht që në këtë mes, do të themë, unë nuk jam mas avokati i Berishës, më kuptove, por jam një qytetar e asaj kohë i cili kam jetuar në gjarjet dhe një nga protagonistët e atyre ditëve, dhe më duhet që historianët duhet të përshkojnë realisht proceset demokratike të vitit 1990-1990, 91 dhe 92, dhe figura e Berishës në proceset demokratike të Shqipërisë është një figurë pa diskutueshme, dhe për kontributin që ka dhënë në drejtim të themelimit bashkimit sindikatet pambarë shqiptare, sepse ishte partia e parë opozitare, ato të cilit ishin ke partia demokratike, ato ishin dhe nismetarët e bashkimit sindikatet pambarë shqiptare. Dhe antarësia e bashkimit sindikatet pambarë Shqipërisë vindë dhe se rezultat i antarësimit në partinë demokratike të Shqipërisë. Dhe kjo ishte oponenca e parë kundër regjimit komunistë? Dhe sigurisht që kjo ishte jo vetëm oponenca, po aleanca e parë, e cila u arrit në muajin e shkurt vitit 1991 midis partive të opozitës atkohshme antikomuniste dhe bashkimit sindikatet pambarë shqiptare, deklaratë e cila patjetër e saj deri në zgjedhjet e 22 marsit të vitit 1992, kur Partia Demokratike e Shqipërisë në mënyrë bindëse të padiskutueshme fitoi zgjedhjet parlamentare, duke përfituar dhe nga greva orisë minatorëve të Valisit, të cilët bënë të mundur që në 6 qershor bën të ndërheqen Partia Punës së Shqipërisë si qeveri me kryeministin Fatos Nana, dhe të afronte zgjedhjet 3 vjet më parë, se me 31 mars kishte fituar Partia Punës në Parlamentin Shqiptar. Le të hidhemi pak në aktualitet. Para pak ditësh ju dhat një medalje, një çmim për kryeministin Berisha. A ka lidhje edhe me këtë kontribut të vyer që ka zoti Berisha në lëvizjen sindikaliste në Shqipëri, dhe çdo të thotë për ju ky çmim që ju i akorduat? Pa dyshim që ky nuk është një veprim individual i presidentit BSPSH-s Gzim Kalas, është një dëshirë, një bindje dhe një kërkesë e gjitha strukturave të bashkimit sindikatet pambarë shqiptare, e këshillit kombëtar të bashkimit sindikatet pambarë Shqipërisë, e asambles kombëtare të bashkimit sindikatet, e sekretariatit dhe të gjithë antarësisë të bashkimit sindikatet pambarë shqiptare, për rolin e padiskutueshëm, që askush nuk mund ta vejë në dyshim, që ai pati në proceset demokratike në Shqipëri. E ripërsëris edhe një herë, demokracia në Shqipëri ka dhe në nënshkrimin e pa diskutueshëm të doktor Berishës, si promotori dhe generatori i cili udhëhoqi këtë procese deri në finalizimin e ardhjes në pushtet të forcave demokratike. Dhe si një nga mbështetësit kryesor, sepse është një sindikat, çfarë do që mund të thuhet sot, nga cila do parti, e majtë apo e djathtë, që sindikatët janë të pamvarura,
nuk ekzistojnë as në Shqipëri të pambarur, pa pavarësi politike, as në Ballkan, as në Evropë dhe as në botë, sepse çdo sindikat duhet të ketë një provabilitet nga politika nga mbrapa që të sigurojë mbështetjen politike të institucionit të saj dhe të realizimit të kërkesave të antarësisë që ajo ka. Dhe në këtë mes, mendoj se kontributi i vitit 1990, 91 dhe 92 i Berishës ishte i padiskutueshëm këtë drejtim dhe neve morëm në konsiderat të gjithë këtë çka kishte ndodhur në këto 3 vite dhe sigurisht që si shkak të kontributit padiskutueshëm të tij, BSPSH-ja dekoroi me medaljen e saj të grevës së përgjithshme të vitit 1991, sa Liberishën si nderi sindikalizmit shqiptar dhe ndoshta jemi më të avancuar se sa shteti shqiptar i cili akoma nuk ka vlerësuar për ta ngritur Berishën në ato lartësi që i ka dhënë kohë. Po, tidhemi në aktualitet. Tashmë Shqipëria ka nisur fushatën zgjedhore. Si shikoni ju nga përvoja juaj edhe në politikë, pra me Bashkimin e Sindikatave të Pavarur të Shqipërisë, dy liderët kryesor, Berishën dhe Rama? Dhe ku i diferenconi këta të dy? Unë mendoj se para se të përgjigjem pyetjes tuaj, me gjithë kohën e pakët që mund kemi në dispozicion, jam detyruar të kthehem pak mbrapa sepse ne me 18 maj festuam 22 vjetorin e grevës së përgjithshme të Bashkimit të Sindikatëve të Pambarur Shqiptare zhvilluar me 16 maj 91-shit, dhe se këtë në këto momente e nderoj këtë tubim, këtë aktivitet shumë të rëndësishëm historik të BSPSH-s për gjithë kombin shqiptar, e nderoj kryeministri zoti Berisha me pjesëmarrjen e tij dhe të mos harrojmë se në angazhimin e tij për vlerësimin e BSPSH-s e quajti BSPSH-n promotorin kryesor ashtu siç është historia të përmbysjes së regjimit diktatorial në Shqipëri dhe të afrimit të tre zgjedhje të tre viteve përpara të zgjedhjeve të 22 marsit. Sa siç u thash, në 30 mars kishte fituar Partia e Punës. Si rezultat i kësaj ai mori një angazhim sipas kërkesave të Bashkimit Sindikatëve Pambarur Shqiptare që u bë po në këtë konferencë, po në këtë përkujtimore për uljen e pensionit të moshës pensionit minatorëve dhe ai mori angazhimin salen përpara gjithë pjesëmarrësve. Tashmë kanë dhënë të gjithë televizionet dhe të gjithë shtypi shqiptar dhe angazhimi i tij personal është që sekretari i qeverisë që ta uli moshën e pensionit minatorëve nga 60 vjeç ta bëjë në 55 vjeç. Pra ishte 65 me kërkesat tona të vazhdueshme e bëri 60 po Berisha dhe po Berisha i ra përfirmosur përsëri që nga 60 pensionin e pleqërisë të minatorëve shqiptar ta bëjë 55 vjeç. Nga këto kërkesa jonë është me 25 vjet punë të ndara, 12 vjet e gjysmë në tokë dhe 12 vjet e gjysmë në sipërfaqe. Dhe të mos harrojmë se me 15 shkurt të vitit 2011, i cili nuk është vit elektoral, Bashkimi i Sindikatëve Pambarur Shqiptare ka nënshkruar marrëveshjen me Këshillin e Ministrave të Shqipërisë, nga cilën ka bërë arritje shumë të mëdha, pavarësisht si mund t'i konsiderojnë forcat politike. Një nga arritjet më të mëdha është mbajtja në mënyrë konstante të çmimit të energjisë elektrike. Dhe të mos harrojmë se kompania ÇES në atë kohë kërkon të ngritin e shmimit të energjisë elektrike dherin 13.5%. Dhe shdo familje shqiptare sot po të bëjnë një bilans të familjeve të tyre financiarë, do të shikonte, në që ose do marrin një shifër këshu aproksimative të prafërt, në që ose a i do paguaj sot paguaj 70.000 lek faturën energjisë elektrike ose 50.000, në që ose do këshim lejuar ngritin e shmimit të energjisë elektrike do të shkonte 120.000. Edhe pra shikoj shqiptarët do të bëjnë bilancin e tyre financiar se sa kanë paguajtur, se sa kanë përfituar nga kjo mbajtje e çmimit të energjisë elektrike të pangritur dhe akoma do vazhdojmë ta mbajmë në mënyrë konstante çmimin e energjisë elektrike sipas marrëveshjes në nënshkruar në këtë kuota që është në cilën ndodhet sot. Kështu është ngritja e pagës minimale. Paga minimale sot ka shkuar 210.000 lekë, paga minimale punëzës shqiptar. Aspirata dhe kërkesa e BSPSH-s është për 250.000 lekë ta realizojë brenda mandatit tretë të qeverisës, në cilët ne do ta realizojmë dhe mendojmë se angazhimi i kryeministrit për këtë problem është të shpreh vullnetin dhe bindjen e plotë se kjo shifër do të arrihet. Ngritja e pagës arsimtare dhe e punëzës shëndetësisë, ngritja e pensioneve të qytetit dhe të fshatit. Do t'ja vetëm një fakt për çështën e arsimit, dhe kam thënë në konferencë, e kam thënë në studio të tjera dhe kjo vlen shumë. Nëse para 5 vitesh arsimtarët shqiptar na drejtonin neve kërkesa. Mu më kanë kapur me dhjetra, me qindra, letra dhe personat të arsimit të cilët nuk dëshironin të dilin në pension. Dëshironin të dilin të ulin moshën e pensionit. Pse ndodhte kjo? Sepse
Paga atyre akoma nuk është hyrë në drejtimin dinjitos. Nuk ishte një pagë dinjitoze për ata. Kërkonin me domosdoshmëri që unë të ndërhyja tek Berisha, ti kërkoj ati, të urtë të moshën e pensionit pleqërisë për arsimtarë shqiptarë. Sot në 2013, po këto arsimtarë janë me qindra të cilat vazhdojnë të qenë letra të këneve, vazhdojnë të ndërtojnë mua personalisht, që të ndërhyjë të këqeveria, që të ngrijet moshën e pension, e daljes në pension pleqërije të arsimtarëve shqiptarë. Pse? Sepse paga sot ka hyrë në rrugën dinitoze, ka një pagë dinitoze. Angazhimi i kryeministrit për ngritjen e pagës arsimtarëve $700 për mandatin e tretë, mendoj se është një nga arritjet më të mëdha që ka bërë jo vetëm qeveria shqiptare, por edhe bashkimi i sindikatëve pavarësh shqiptare. Ka të bëjë me hapjen në mënyrë shumë normale të dialogut social, të funksionimit të këshillit kombëtar të punës. Të gjitha federatat e profesioneve tona janë të lirë dhe kurdo herë të gatshëm për të takuar me strukturat e ekzekutivit shqiptar. E funksionimi i dialogut social në këshillin kombëtar të punës për çdo problem që mund të na dalë nevojë përpara në mënyrë që ti rekomandohet qeverisë për zgjidhje, ndërhyrja në kodin e punës, reformimi i kodit të punës, që mendoj se është një nga kodet e punës më moderne që është ndërtuar ndonjëherë në Shqipëri. Dalja e miratimi i ligjit mbi sigurimin e shëndetit për sigurimin teknik të shëndetit në punë është një nga ligjet më moderne ndoshta dhe më të avancuara sa vendet e Bashkimit Evropian, në cilët tashmë përfaqësuesit e sindikatës bën pjesë në Komitetin e Sigurimit të Teknik të Ndërmarrjes dhe së punëdhënësi, qoftë ai përfaqësues i një kompanie tuaj, qoftë përfaqësues i kompanisë vendës, është i detyruar të marrë parasysh vërtetë të përfaqësuesit të sindikatës që i bën në lidhje me çështën e sigurimit teknik. Të gjitha këto hapësira kanë bërë të mundur që në nënshkrimin e kësaj marrëveshje me qeverinë shqiptare të hapi perspektivat për bashkimin e sindikatëve pambarë Shqipërisë dhe për punonjës të Shqipërisë dhe për qytetarët e Shqipërisë, dhe të mos harrojmë se në mbajtjen e çmimit konstant të energjisë elektrike nuk përfituan vetëm anëtarët të bashkimit të sindikatëve pambarë shqiptare, po përfituan të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Pra BSPSH-ja, pavarësisht se bën kërkesat për anëtarët e saj, në këtë rast dhe në raste të tjera që ofë dhe për pagat, në arsim, në shëndetësi, për pensionet e qytetit dhe të fshatit, që i kërkon asajt në mënyrë konstante qeverisë për ngritjen e tyre, si pas rezolucionit Kongresit 5 të bashkimit sindikatëve pambarë shqiptare, në këtë moment duhet të theksoj se nuk është vetëm si rezultat i kërkesës këmbgulëse të bashkimit sindikatëve pambarë shqiptare, por dhe si program i qeverisë i majorancës që është sot në fuqi. Pastaj përket pyetjes tuaj që mbet në këtë mes dallimi midis dy liderëve, të majtës dhe të djathës, do mendoja se ka nuk mund të bashkohen dy paralele. Ka një paradoks në mes, një ndarje me njëri tjetër. Çfarë dallon? Kemi një ndërish i cili vjen me një karizëm shumë të madhe si rezultat i historisë së tij dhe i personalitetit të tij të fuqishëm në politikën shqiptare, si një burr shteti, e cili e njeh shumë mirë skenën e shtetit shqiptar, njëkohësisht si një personalitet i besueshëm nga qytetarët e Shqipërisë, nga pothuajse pjesa dërmuese e popullsisë shqiptare, por edhe jashtë trevave të Shqipërisë, dhe njëkohësisht si rezultat i punës së dy mandateve dhe i kërkesave që ai ka realizuar gjatë këtyre viteve në qeverisje, dhe çdo të përmend të rrugët, sepse këto janë problemet e qeverisë, këto problemet tjera, por që janë aktuale dhe janë reale, të cilat kanë ndodhur në Shqipëri, por slogani i Berishës se mos na votoni për këtë që kemi bërë, por atë që do të bëjmë, është një slogan i cili është kërcisht i besueshëm për shqiptarët dhe një slogan që rrezaton besim tek qytetarët shqiptarë se Berisha ato që ka realizuar për 8 vjet sigurisht dhe për ato angazhime që ka marrë për mandatin e tretë dhe të realizoj. Ndodh me çështjen e leadershipit të majtë, mendoj se është i paprovuar në qeverisje, është një program që ai tha e kanë shpalosur, mbarat se si do të kuptohet nga shqiptarët, sepse diçka që nuk e ke provuar nuk mund të ta besosh, por duhet të them që nëse Berisha, si që thash dhe për fillimit të 91-shit dhe 92-shit në mbush të 6-shit dhe rrugët e Shqipëris, e njëti proces për ndodhë dhe sot. A i, në vitin gjithë elektorale që për zhvillon dhe më saron njësë është i vetëm, ka marë përsi për një dëtyrë të jashtë zakonshme për para shqiptarëve dhe forcave politike të djatha,
po mbush sheshët në mënyrë papabe dhe që më kujtojnë vitin 1992 kur Berisha bënte thirrje në emër shqiptarëve për lirinë dhe demokracinë e Shqipërisë. Dhe duhet të theksoj edhe këtë që është pa dyshim nuk mund ta kapërcesh që momentet më historike dhe kyçe të Shqipërisë, si ardhja e pluralizmit në Shqipëri, demokracisë në Shqipëri, që është merit jo vetëm me forcat politike të asaj kohe dhe Bashkimin Sindikat Pambarë Shqiptar, por e gjithë popullit shqiptar, për e gjithë kombit, për të realizuar aspiratën e shqiptare për liri, demokraci, por antarësimi Shqipërisë në Këshillin e Evropës, antarësimi Shqipërisë në NATO, antarësimi Shqipërisë në institucionet të tjera ndërkombëtare dhe dhënja në prag të dhënjes statusit vendit kandidat për mbetje të Shqipërisë, të cilët ne duhet besojmë se do të bëhet shumë shpejt, në mënyrë historia dhe koha ja dhanë këtë mundësi Berishës për të afirmosur futin e Shqipërisë në këta institucionet të rëndësishme ndërkombëtare dhe për ta larguar përfundimisht nga e kaluara e vështirë 50 vjetëve të komunizmit shqiptar. Zoti Galaj, faleminderit që ishit në studion e emisionit Slogan. Faleminderit juve për ftesën dhe jam në dispozicionin tuaj kur do të heqni mikrofon. Jeni mirëpritur. Të nderuar teleshikues, ishim me presidentin e Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë, zotin Gzim Kalaja. Mirupafshim në emisionet e tjera.